Jemi sërish së bashku për të u njoftuar me materialin e ton të radhës të cilin do të prezentojmë për ju. Kemi kënaqësi që për mes ekranit të televizionit të bojnë familje të shumë të amelsore njoftohan. Në fakt, jo vetëm ne si staf që kemi mundësi që të njoftojmë edhe bashkëvenda si tanë të cilet jetojnë jashtë mëlsis, por në këtë mënyrë ne ju prezentojmë ata dhe njoftohani me jetën e atyre të cilet ndoshta për shkaqe të ndryshme janë detyruar që të lëshojnë mëlsin shumë vite më përpara. Kështu është rasti edhe i familjes së Dushaj, të cilet para 52 vite kanë emigruar për në Austri, por ata kur nuk kanë harruar vendlindjen, edhe pse gjeneratat e shumta tashmë kanë leje atje, ata vazhdimisht vijnë, pasi që kanë punuar edhe shtëpi në vendlindjen e tyre në Skorraq, dhe shënojnë tash edhe festat këtu. Kanë festuar festën e Krishtlindjes në mënyrë familjare, pra 16 anëtar të familjes së cilët ne kemi vizituar dhe ishte një vizitë mjaft e këndshme ku unë pa tjetër duat i falendroj për mikpritjen e ngrohtë të cilën ne kanë bërë dhe kemi kaluar çastet e këndshme duke u njoftuar me ta. Besoj se edhe ju do kënaqeni në shoqërinë e tyre, ku do rrëfejnë historinë e tyre dhe pa tjetër është kënaqësi që të gjithë këta t'i ndëgjoni duke biseduar dhe duke na treguar në gjuhën shqipe. Të ndjekim materialin. Shikues të nderuar të televizionit bojnë përshëndetje, mirë se takojmë së bashku. Kemi kënaqësinë që sot të ju përshëndesim këtu nga një familje gjerë. Ndodhemi në Hot, jemi tek familja Gjek Koles, Celi, njoftur tek ne, Dushaj, i cili është prajeton në Austri, por është këtu së bashku me familjen e gjerë të ti për të festuar Krishtlindjen. Ne kemi kënaqësinë që të jemi në qirin e kësaj familje për të mësuar më shumë mbi të. Cel faleminderit që na pranuat ne si staf dhe të gjithë mëlsinë që do të njoftohen më gjerësisht mbi jetën tuaj. Mirë se u zgjeta vllazën e motrat e mi. Popull shqiptar i ndershëm, bagjat zoti jetën me ju, me bojinin e teton çka jeni. Para se të mësojmë historinë tuaj familjare, pasi që shkuat janë 52 vite që shkuat. 52 vjet kom dal pe jetë hyj, kom shkuar në Austri, kom lip dhe buk, se kom dalë pe i vërfnis, një martua, kom shkua me gjithë grua, kom punua, jetua sa si më ka marrë me një mu. Mjanë bon djelte, mjanë bon, kom pa 4 ulad, 2 djel me 2 varza, ton janë martu, kem shkua në regull, një marrë vesh me familje si ajo. I kom martu me shqiptare pe i venis ved, pe i malsorve, djelte e mi ka 4 ulad, njëri, 4 tjetëri. Edhe 2 varza, 2 djem, i ka Marjani, 3 varza e ideal ka Aleksi, vesh në merë në vesh i familje e gusht në regull me kënë. Si kom shkua pe i vërtnijet. E tash, shtiri kom rritë. Kom rritë shtirë. Veç më banë djeltë, umë një muën, u këthujen, më kanë dashtë, më kanë nërua. I mora dy reja, që i vëlla pak kush i ka si vetë. Kanë punua jetua, i kanë naho, i kanë nën vlerë punës, edhe s'ma kanë prish, tash i zete kusur, vjetë ka ardhjora, e tash në të mletë tjetra, zdi zotin se më kanë thonë i fjallë, a se më kanë idhnua i minut me dha, se i ka pa kryetë tem idhën pej ty na pej kuj, pej familjeseme. Cel, ne dëshirojmë që t'i njoftojmë gjithë me familjen tënde, besoj se kanë pasur rastin edhe mëlsore tante cilët janë këtu ndoshta dhe që t'i njoftojnë, t'i shohin dikune për organizimet të ndryshme, por pa tjetër në këto momente t'a njoftoni me bashkëshorten, me emrat e fëmive dhe t'nipave. Vetë jëmë shkuar me Pashkën, me gruën dheme, 17 vjeqës gjysë ka dalë pe jetë ujë.
tjetër kush bilim e ka në shkrua për kënurë, se si ka dalë kënurë. Edhe kam shkua atje. Edhe atërë më ka ndihë fëmija, Mariani i Celit, Aleksi i Celit, edhe Maria e Gjelina. Edhe janë martua me mërësorët të tonë, janë miknaqën me familje teme. Atërë, është Leonardi, djali i Mathi Marianit, është Leonardi me shkollë nalt, ato pësua shkollë nalt. Atër tonë, atër Laura është e Marianit, e lajo ka shkollë në nalt, ingjinerë e lajo ka krye. Tashë tonë tjertë janë të pësua. Ilaria e lajo më të mirë në shkollë, tonë janë me shkollë. Giovanna, Mariana, Alessia, Mateo, Luki, tonë janë në shkollë, se kur tonë shkojnë në punë, veç 5 muaj plaka e me dhe që të vitë tonë për shkollën. Unë besoj se do kemi rasin që të bisedojmë paksa edhe me ta, por tani të rikthehemi 52 vite mrapa, në atë koti kur ti u detyrove që të lëshosh malsin. Çfarë të shtyri, thatë se varfëria, por si u vendose që të merrni këtë hap dhe si ishte rruga për në Austri, si u gjendet atje? Pasha zë, kur kum shkua, më kanë pagua firma. Stanis Bozit, më kanë prit, kanë arë dhe më kanë marë, 500 shilinga i kom marë, edhe e kom marë stonin, prihir, edhe e kom nesre, e jom shkuan punë. A që fort na janë gëzua në të kohë, si mirardhja ma. E atër kem punua me grua në ditë të në të mërëzët, vesh me pa diqka. Atër, punë. Ishte e vështirë që të regulohen e letrat dhe ishte e vështirë atë që të futesh në atë sistemin që të mësosh pasi që është vend krejtë ndryshe, është gjuhë ndryshe. Nuk e kom pa fortësirë, se si me thonë, Gjermanë që se kom ditë, hiqë. Musë kom di se një shkuallë atërë për Podgoricë, e Gjermanë që se kom ditë, veç të në gjithë që ka kanë qënda është, më gjishtë e mesen, jemë marrë veç, se ku shkojë në Zadrugë, me bledi qka, e vite më mërë të përdore, se s'dia, e më shtinë të pashankut, me marrë qka do me bledi vitë me hangërë. E besë, e jam i knaqën me dëmetë. Kjo bekua gjithë të cilë është kam që i kom shkillin në dëmetë, e lata kjo shkin beku, se më kanë nerua, i kom nerua. Se 53 vjetë se më ka ardhë, kusht e dera me më të rëgat e kujje. Se i kom nejnë punë të mi, punoj, jeto, edhe kem perri mirë bëllë. Shpijat e vete, shpijin e vete, gjithë që s'kem nevoj të në shkojnë përpi dirë muqa. Dhe kam lënë gjithë që o më rezët, se vetë unë së do marë gjo me vetin. Kryesisht, qëfar ishin atë punë të në fidhim që keni punuar? Dhe si me kohen arritë që të merë një punë dhe më të mira, apo jo? Dhe si u vendosë të pikrisht që të ndaljoni në Austri? Dim që pjesa me male e mërgatës unë kanë shkua në shtetet e bashkuarat e Amerikës, pse pikrisht në Austri vendosë të ju? Ajo është risku em, që këmë ne një aty. Unë radi për roga, se jënë në Amerikë më të mira, në Gjermania, diku. Unë këmë pa një marë dhe në luë një aty. Gjithë ka këmë pa në regullë. Për po roga ti këmë pa të mira, më gruja. Për punë të roga e për ata më kallë, këmë ne aty. Se e droja se ma të isë, këmë e gjithë jeshtu. Atër këmë të një aty, pasha besën e zëtit, jam i knaqën. Dhe të fali zoti i fëmijit, a si është që të rritën fëmija në Austri? Fëmijin e mi këmë rritë shtirë. Fëmijin e mi se punot e gruja, punoja vetë. 4 fëmijë, besa kur shkojën punë në natë, e leja në shpi, kur vija pej punët, për nërë ka uqa më pësheshin, se kush po vjenë. Se janë rritë, i këmë rritë shtirë, mu e pjauka. Po. E mirë, më ka dalë mirë kjo punë. Por jeni knaqën me atë se qëfarë ofron Austria si që është shkollimi për fëmijët, si që është shëndetit, gjitha të? Tonë, u ladi jemë, tonë e kanë biznisin e vetë. Qëka është shkollë, tonë e kanë kry, e nipe, tonë në shkolla jonë. Varzat i konë dytë martume, ato e kanë bizniset e vetë. Qëka nevoj kush për cilin, Gjithë kush ka për vetin me kalu, i ka qua zoti mirë dhe kaluajnë mirë. Po,
Dhe ka shqiptar të tjerë të cilët jetojnë atje që keni kontakt? Jem kanë 4 familje. Jem ke 4 familje. E, kur ka nis lufta në Malzi, në këtë ben, më ka nërë, e sot jem, më ka nërë këso njërës pe i këtej. Valla ta në besën, gjithë si dhe tja ku nga bukën dhe orë. E jare bilë, va komlan e hongëshin përshnosh e me gzime, me dashtim, me tënë familje, se ju mënua me gjithë shpirë. Paja, me va godi viza, me va godi gjithë qka o më rëzët. Tani kon shtin punë, tani janë të knaqën. Beso, jo mënua se jo më kam vetën aty. Unë ku dapë shokë, vlazën e mi, shokë, vlazën, sa ma shumë me mund me pas shqiptarë në i vetin. E zbëzoti mi ka që, edhe tonë vë ku më dalë për balë. Pasi që dim që nuk është ndoshta numri më i madh i atyre të cilët janë pikrisht pranë ju, por si ka mundësi që gjithë familja ka që mirë flet gjuhën shqipe, i ka ruajtur ato traditat, kulturën malësore? Je, gjuha shqipe a emja, aja gjuha shqipe është e shqiptarit, i shala gjithë kush e përdorit gjuha shqipe. Tonë që ka jenë vlazën motra e më speqit pasdoret. Vesh me i pësua u ladin tonë, me i pësua nipat e mi, me i pësua stërnipat, tonë shqipë, tonë më dinë stërnipat, janë tre, ta dinë shqipën si unë barabar. Stërnipa, stërgjushma, jam, e ta dinë shqipën si vetë. Për tani edhe fëmija juaj kanë lindur atje, sa mirë, në gjuan që të më martohen me malsore? Kishë ndikim të jatë? Pasha zotët, besa zotët. Këta komardje të të pushim, i lik jetë, i lik ma në shratë. Dritë pas lukë doktori, edhe një lartë dhe lekcije, vetë të përbua, a në gjallë. Një është një këndë, to, e më thëtë, do më shku mu mërdua, punë për zëzdi, ku i më jepësim. Kërëm qëmë zotit e gjërës luku, e thëtë, pa hi për dheret, kur duel kënë pasha zotit e kënë thëtë agruja eme. Këti ka për diti, pasha është zotit faliminerës, e më ka në olë mirë. Ashtu tjetëri, e dhe vetë të do mu mërdua. Më qohë zotit e miku i kres, të Gjok Martini, ma lavojzen për djallë, pasha zotit një vikloqë. Se kanë pacijë mu mërdua me shqiptare, se u bakushti në gjinë, si me thonët, idejnë e poplët shqiptare, mësë për më tretë. Dhe përse kjo janë pasu një malë? Mësë për më tretë, se gjëkuj paja zotat atë që ka kohë, përë. Vetë jam i knaqën me tonat mira që ka muj me kanë i plakë. E mësë për pak nëjësi, se unë këmë operacija, janë ka i like, i shnoshe, zëtë o zëtë. E së kom të razim. Lezet jam qohen, vinë brame, me tonë në më rokin, shkojnë e bjenë, qohen nate para shkollet, tonë vinë në më rokin, e qajnë në shkollë, pasha zëtë të gjomët bukur sa njëtë. Cëllë do të di edhe diqka, pasa vitëve ishte here parë që ti u këtheve? Në malësi. Jam arë, gjithë mund këmë shkua në pushime. Edhe ka 5 eri këpruje të uladin të më ka. Me do makinë të qijesin, i kam arë dhe i kam përmi njëftu me vendem. Pasha zote që ma je këta matë voglin. Me i thonë, ditë e natë, dua thotë, shku me në malësi. Shku me skorraq. Skorraq, po pasha zote. Ta e kanë në zemër skorraq, popullin shqiptare skorraqin në venin e vetë. Por jem mundohë me ba e zotit e faluminer djilve e reje, se më lanë mundësi e malë goditën një këshpi, një këshpi në bashkonë. Një këshpi moshin harë se kjoshin. E le thëmë sa herë, sa barë, ma e barit ka, e mira e pachin. Se më kanë një rua se ku ki muherë së në 16 rëpë, 17 rëpë. Por faliminisht pe i ulladit e pe i reje e pe i tonde. Dhe kështu pas 52 viteve, vendose që të gjithë bashku të vinit kremtoni festën e krishtlindjes këtu në Skorraqa, po joj, ku ishte ideja? Sa mirë që mund të gjithë që të bëhen bashkë? Me të kazua hakë, nuk kom di se vi për shtjela. Vesh jatë atë katër dhe mishë jatëje, dy djelët e dy rejet, e kanë venosë se du më shkuat në dashtë pjaku. Për qifitem se, jo
se skin or se kanë ndry hotelet e restoranit tani kanë ndry o mëre zot për me ardh 7 ditë me të ai lut për mua me ardhën skorraç. Edhe kur vje koha më thonë a do më shkua a ke qef më shkua thot në skorraç. Paj mua s'ka ne ku vim në vetë për 10 ditë lot. Kur i thonë tonë tiketa ti këtë blevet tonë tiketa ti këtë blevet këtë i hozër. Balohën, se ko 16 vetë një balohën, a di se sa kom menu, se prit e zëtë rëzikun, a i mishë të në to përparua. E thua, që mu i menu, la gjonë, a tërkia keqë, por kur ko perri, e të vala ku ku gjoj, se shtiku i bolit, mu qesh. Dhe si kaluat, kishit musafir, kishtë bukur? Kem bukur, a, kem kaluat bukur. Zemra, ma knoq, e besoj pe Iraki, që te pe i këtu në kandoll 14 vetë, për shtela. A kur pa nërë tonë, shpia si kozo, do bo qefe do zënë, jem një knoqë. A e vetë jem, a ja shpirë të jem, shqiptarizmi, a shpirë të jem, e lizit, jem, e dashnija, jem, e tonë, e jonë. Po si për shesat malsin, pas sa videve që i keni në shuar? Këtua mirë, këtua mirë, veç pak, pak ashtë, pak a qarë po për. Më duket mua, nuk di, por më duket mua, kanë hi në dhe shumë, kanë hi në dhe gjona, nuk vija ta. Në i kem pos, në i kem pos, pa bukë shlinë si jom gini, e le kem pa dashlinë dërmjet. E kur vje koha, sot kom gjithka, e ta kom i në tjetrit e tjetrit e di, pse, sot më lepaj me kanë si zët një një ropë. Sot më lepaj me kanë gjithkush me balafil një avandore një ori tjetrit. Se shkejt nevoj për kam. Ti ke djestua dhe malin të atë e jetisë në dhe. E jo, pak i nëmë dhe ka shumë. Pak i nëmë dhe ka. E nuk vija ta, për popull tonë nuk vija. Se në tonë jem roj, e janë roj. Tonë jem pe janë roj me rema, si me dhënë. E mirë, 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 mirë. Prapë, rënuf populli, e më isha Allah, zëtë. Se shqiptarë, shqiptarë. I dëshërë gjithë të mirë njëtë. Kam me thonë, të varrit njërën, televizis bojnë, që i pasha njërën e Zotin shpirtim knoqet kur është. Se në njoftuat me botë, sot i valasht marë e u be koftë jarebin. Se mësë me paket TV bojnë, pasha Zotës kisha di i gjau për këtë vend. Ja, na, veç ko e ecë, kur gjau? Si ma parë, si para 50 vjeqë. Vesh kur vjetu, e ju në bashkot me botë, mërë. Në bashkot me botë, me shokë, me dhlazën, me dëshamire, shokë, me janë i tjetërin, kalohi me janë i tjetërin, mu kënojnë shpirti. Ju kjo shë jetë gjatë e drit ti shpirti si drit djeli dit në verës. E laj që e ka formua këtë punë. Por pushoftën pa që shka, i ruaj zoti u ladin e tonë që ka. Atëherë pa tjetër dëshirojmë që të dimë dhe ato përjetimet tuaja, se si i ke përjetua, të të kthehemi përsëri pra 52 vite më përpara, si morë lajmin që do një shkoni për Austri dhe si ishte ai rrugtim? Më më thotë burri kur më martuame, kem tek në tri javë, dy javë a tri javë, thotë du më shku për Austri. Unë kishti Austria, po kua? Austria. Unë nisme për Austri, shkome në Austri, kem nise kem punua, Në i fali zoti u ladin, dy djele, dy varza, këta ishin dëvojlë, tërnofshim me smjena, punofshim, një ashtu ka dalë, vishim në pushim për gjithë cilën vjetë ke marë. Një ashtu ke marë për me i ashtin në krye, në kështu këtu një u ladit, me tha që si janë veti yna, mire, u dukej, për gjithë cilën vjetë ke marë në pushim. Ke marë dhe kem ten, ka dy, tri, ja, si rishim në pushim, shkoshim prapë, U rritën, këta i martu me varzat, matë parat, vajzën e malë, vajzën e vogël, e le ato shkonë të burri, e le ato mirë bolë, u ba djali i math, e le kjo martu, a gjithë me nusën, nusën e mirë në dresha, i pri dreshet, i zëte 4 vjeta po jëm nga bua. E morë në lasparit, e prumën konak, prins marit, Na u rritë edhe këtë tjetëri, edhe këtë thë du më martua, du me i marë shqiptare, edhe këtë marë shqiptare, edhe këta qyrë se i kemë prunë këta fmi, na pleshtë atër këtë u ba pak i like, va dërzohë
u lo, dit e rejet, e pa me kujmja lën. Kanë përparua, kanë digjua, na kanë digjua, kanë shku për fjallë tanë, e kem pa përsmari qysh se i kem pru në alla parë me këto nuse. Edhe me këta janë marrë vishtet katërt, me njëri tjetrin, jem ba 16 ropë, kur tash që jesh koha, kem hekzi, hekzi kem, ati si as disha, mu po shkoj, as po, por janë shtu punosha, besa dhe msha, dhe i thoja veto, qka po më folë mira, i disha se të msha, si s disha gjo qka po më thot, i boja mirë, mirë, mu i kujtoja se po më thot mirë, kem punoj në isen, kem kalua gjithka, kem ardhën këtu, për gjithë herë me fëmije, me jem bashkua, i kem martua këtu, ne në gëzo zemra kur në i morën shqiptare, se ti e shëvet se kur kem dalë, do të me snigjojnë, i ka në të rjeta fëmi, edhe këta në nërojnë, a si të tha, ky ka 4, 2 djele 2 varza, ky ka 3 varza e djalin, merë në vesh, ne janë ta ne pleqet në panë. Janë të pasun një tjetër, pasun një, mos me pasun, ne janë ta në panë. Thot, du me bablekaj peshqesh. Thot, kur vinë me ato letra, thot, va kem ble, thot, me shkua, na i thot, Montenegro, se këta Montenegro, ta në vura, shplak për shplak, du me në Montenegro, kem ardhjet, në 16 rupë, po prap u gëzova, prap su gëzosha, 16 vet me hinë balon, si të ne ketë folë zoti, unë nisë me erë me jetu, jem knaqë, kanë arë shokët, kushrit, i kanë lutë kështelat me ne, jem knaqë, me kesh nosh në sërshkojmë, varrisim nere në lajuve, si në kini dalë, në kini nerua, e unë nerovë zoti, tanë malsin, e tanë prej juvet, marim vesh gjithka se qka, se s'kishim di gjanë, e kjo shi jetë gjatë e përparoshi. Marjan, ne dëshirojmë të mësojmë më shumë pa tjetër për edhe për dashurin të ndatë që ke për vëndlinjen, pasi në fakt ti ke lehe në Austri, por të kujtohet kur ka qënë herë e parë që ti ke ardhur në Malsi dhe si në fakt mësove Shqipën, si gjithmonë dëshiron që të kthehesh në Malsi? Me tha drejt faliminirës në ardhe, faliminirës në këtë intervju, mu tha drejt po filloj kështu shkurtë, se tash me thonë kur kam ardhë parën herë në Malësi nuk di. Se si fëmi, si tha baba e nana, kem ardhë shpesh. Veç kujtohem më një gja, si aty edhe më ka një qiefi pak e në Malësi, baba si tha ka jetu ështire, janë ka fukara në atë kohë e gjithka, i ka pa dek baba e ka pa shtirë, kur i ka dek baba me ishtin dhe babën, se s'ka muj me ishtin, po si na ka ku vetë një fëmive, e ka qitën brakma, e ka blua, e atyja ja ka fidhua tër pak e dhe dashnia me malci, me vetë vetë, me mujë dhe me kryu e diqë këtu. A tërë kemë full me vla, në mirë në vesh me vla, a duhëm i hirë kryesisht ma të parën gjanë se shpijat e jetë o këtit në kollaj po respektin, me valan të parve, është pak ma, shtirë se gjithë kushka hiqëzi, ata e dinë se nuk kemë të anën luksuze, e toj luksuze, vjen e shkonë. E për ata, edhe kem arë këtu, edhe kem qefën këtë vend. Edhe me investua, edhe me vakazua dhe fëmive, me vakodici përmendore, si jo se për talan shpijin luksuza o diqka, po me ditë prej kaj kënë për ardhin. E janë ka, muni ata me thonë, janë janë momenti si kom thonë dua, malëcin, dua, me njësë me folë pak Shqipë, me njësë me, se Shqipë nuk një me folë mirë, veç, provojmë këtë vend me një mua, popullit me një mua dhe shokve, njërzve, endasht, a janë tash për shpija, për me si një mojnë, gjithë kumë valla, ku mund në me ke, jem dakord me popullin këtu. Mirë, duhet të mësojmë paksa edhe për jetën tuaj atje. Si është jeta në Austri, cila është veprimtaria juaj, si është dita juaj angazhimi? Austria, me thënë drejtë, Austria është me sigurt me matë mirat në botë, ka socialna, ka puna, ka siguresa, ka pastërdheku, parteton, po ati janë prapë tepër sistem. Njëri duhet edhe me ka njëri, duhet me ka edhe pak i qlirua, ma se dhohet. E a qlirim ati nuk e ki, se ti qohesh në natë, shkon punë, vjenën prame, fjenë, prapë shkon punë, ta në dita jo të është, si me thonë, me zistep. Aty nuk ka qijet.
veç pun, shpi, pun, shpi, pare ka, jashtë mja ka pare, kush don me familie, kush don muj me ban pare. Po pare nuk kanë gjithka për ne, atër në thomë ma qef pak, punua kem shumë, e tash me këshyri her me i qëpërnëzua jetën pak, pa, kadal, kadal, se veç po, Austria sigurisht në me matë mirët shtetën bote, besoj për gjithka, për regula, për familie, për fmi, për socialni. Ndërsa në mëllësi, si e shihni jetën? Mëllësia është për qefi tem maj mirë i vend. Se, si të thash, është liria, delja është, ke popullin i vetë, ajri anë tjetër qysh, krejt krejt anë tjetër. Unë jam i lemi rritu në tjese, thona ku ke le, ku je rritë, po nuk është bashkë ashtu. Se këtu janë rajtu, e u thash, këtu janë gjyshi, stërgjyshi, tanë kanë le, rritë, e janë janë është pak diferencë me Amerikë, me Austrië, me Gjermani, a i s'muj me mu ba Austria gjysh, se u s'kom gjë atje, pëse ka shkua baba atje, u s'kom lidhi. Tash, a i kom shpinë, a i kom banesën, a diqka ta në krejtë diferent. E kjo është vullneti, kjo është ti që një zi prej pleqve, prej gjyshit, stërgjyshit, prej të tanëve, ata në krejtë diqka tjetër me që vërgjua si jeta në Austrië. Austrija veç ka pare punë me fjetëse, për tjetër gjë shtira me padashni me atë vend. Se na jem si izbeglica, se mu që me jetu e mu rritë e gjithka, po gjithmon i prej është, nuk i e vendali kur. As nuk do të bësh vendali, mu që me menua, po gjithmon i e, si me tha, i standart me i vogël se ton tjerë. E tani, asa punë është dashur, sa angazhim është dashur që edhe fëmijët të pëlqejnë, pikrisht vinë mësi, pasi që ata janë edhe gjenerat tjetër, e cila edhe një gjenerat tjetër që ka lindur atje. Ja, ta është si edhe thaqë me folë edhe me fëmijë edhe me i prunë fëmijë. Se na folim shumë me fëmijë bashkë, edhe u kazojmë jetosene, si ka qitë baba gjyshin, në kështu, si ka vorrua, si ka punu shpinë, si ka në hiqëzime punu shpinë, si ka në hiqëzime kodit këto lelë në këto se atër edhe këta, një janë njërës, një janë edukuam si kem dana, edhe këta konë me mozë, e besoj si e bajmë edhe na. Me i grekë këtë vend, e këta bile këtë thonë, i djali thotë, kom qif mu këthu e këtu. Edhe unë kom qif, unë bajloj, mu jo bajloj, unë thomë du mu këthu e sot 2-3 vjetë tonë qishë, ndonë jo, po ka, si e qka menimi, e ma është, e besoj se këtë me vje me ka next step, si thonë Amerikantë, veç ka dalë ka dalë me muj, me ka shno, shatër, bua haqë gjithka. Thot mund të sigurohet një ardhme dhe këtu, me punë dhe përkushtim, vullë? E besoj se po. Se njerëzit menojnë se shtetet e jashtë me janë kolajta, po e besoj janë shumë ma shtirë me artë e parja se qka vjen njeri këtu. Njeri tash kur e pëson shkollën, gazetare, ndash qka ti, okej, okay, bële e ke rogën ma pak, po me i krahazua me Austrije me tjera qtetën, marim muajt me të si këtu si ati asgjë. Ti e ke ati e bële platën, ati e ke banesën, ma shtrejt makinën, ma shtrejt thonë tonë këtu, a, janë shtrejt sua senet. Po janë shtrejnë cua gjithë kënë botë. E në marim të muajtë, gjithë kush mos me i patë dytën punë, tretën punë, nuk muq me prispjetën diqka. E për ata thëmë, bella dhe ma mirë njërzit mu kazuaj herë se gërbeti, nuk kanë gjithë qka veç are, bukure, na bella mos me pake bashkë, mos me papunua bashkë familiarisht, sot bella s'kish me pa asisen. Veç ma mërë menja, kur do njeri, kur e ka vullnetin me krye diqka si këtu, si në Austri, si në Amerikë, muq me prispjetën diqë. Edhe me nera, si thuhet, jo me hërdheqe e këta se ata gjithë kënë bota me kolajta rrugë. E kanë hiqë zi mazi, kanë hiqë pleqët, e kanë prispjetën diqë dhe nuk ka muj me kazua dikush me gishtën ta. E jo nështu e besoj me kryua jetën edhe këtu, minimoj jari tjetrit, edhe këtu e besoj prispjetë njeri. Pa i natë, pa gjama, minimoj jari tjetrit me shkua bashkë. Si po thëmë, me familja, ashtu edhe me shoqni, sa ma shumë shoqni, ke sa ma krenarë bëhesh, sa ma e mirë bëhesh, sa pëson, ata nuk do me thonë se i e, se po di gjithka njetë, po pësohet, këtë pëson, e belelej fmi i vogël, pëson diqka. E janë jashtë kryesoria e besoj, e lektu, muj me prispjet njerin diqë. Alex, ne dëshirojmë të njëftohna edhe me ty, para se të komentojmë edhe këtë pjesën që vazhdimisht të vini në mëllësi, të mësojmë fillimisht të mbi jetën tuaj atje, pasi që ju keni lindur dhe rritur në Austri, si është jeta atje dhe cilë është puna juaj, angazhimi juaj, si ju pëlqen jetesat?
Faleminderit, ti e fa bojin se keni ardhë për këtë rast. Na jem katër, dy motra e dy vllazën jem, babën e ka pashkuar që është tash 52 vjet në karë në Austri, ne të tonë jem të linë më të rritur në Austri. Kur jem ba më shku në shkollë, kur je i vogël nuk e di taman që po bajnë, si po bajnë, ku jam, a jam austriancë, a jam shqiptar, shkonë në shkollë, shajnë, bajnë, nuk e di fjallën. Ka dalë, janë shtu rritme, u bame, baba gjithmonë në ka prunë e këtë vetë, e në ka pëlqyje, se dhe kur në bate po shkojmë në pushim, si e thmi i vogël, u gëzoshim, hej, du më shko në ditë, du më shko në cem, du më shko të rgaje, primet e paniri në riprize, do vese, e thot, për marak, hajt, u rritme, ky vetë të gredi që është, unë zdi se me tha, ndasht, unë i leme i rritme një më të tona tje, po barabar është, diqë si të gre ka, e të pëlqehet këj vend. Një ta, atër u rritë me bame, u shkova në shkollë, qilë me thëmë vlaut, që dhe me base, unë kam pësua kënë barë, këj vlaut em ka pësua kuharë, kem punua për të huet, që ka dhëmë me ba, apo qilë mi biznes vetë, apo në shkonë po tremna, po qilëna, po bajmë, e kryu me restoranin, njithme me punua, u ba, e pa me se po, po na shkon, po na duan vetalia, po ti kur të bëhesh vetali, barabar, se në me letra jema austriancë, këtë që barabar kur nuk bëhesh vetali. Gjithmon je, si thohet, vetalia gjithmon panë si me ka një huaj. E jata kur mos e në kapil qësë, ti primet, kur vjenë në mëlsi, ti je, si thohet, i qlirë, të le disi i vetit, edhe nuk mund me të sa dikush ti je i ardhëm, po unë jam këtu si me kanë, si me kanë shpijit vetë. Atër kem punua me ba, me qka du me ba, më thot vlau, kite me ka bukur, se të në kur vishim, se thëmija, vishim e një shpi të babë, si ka papunu e babë, atër vishim uj, presa rëngjët, gjirëshim, se thëmiju duk të diqyrë, si me ken, po atër u rritëshim, e le ti kur të shku të u rritë, e ke isoj luksuzit, se ti kur je në Austri, ti e lezujt, e të vje prej qizmet, tu shirat, e duke diqë, adin, e vje këtu, e thua pot me godiq, atër të u full me vlau, në që ka du me babë, du mi kodit i shpi bashkë, me folë me baben, baba bante, po, kite me kënë, ma, a do një primet, po, si s'duhem primet, a i përse po janë njësim, e le primet, ja pat me njësë njërë të vogël, duhel pak e malë e shqyqyrë, e tash ku kishin me fjetë 16 rotu me arë prim, me arë pri Austrijet, e me tha, a i që po shkojmë, se kishin muda për oda, a i mbalion, kështu e kem një pjarë i tjetëri me këshur kuash, se ka shkua qek feke, nuk e kem rezervua balionen me stole, adin, po janëri për parën, tjetërin mi di, se tjetërin jashtu si ka ra rasti. E një ata knaqi kur vjen njëri këtu e thot, ba, në vetë tem, një ashtu i ka me lëshmin, e lë njipat, të grek i vetë. Vajzë e me thot, mi tha vajzë e a djallis tem hej, po shkojme në Malësi, këta i banë Montenegro, duhem për Montenegro, se u pëlqehet. Një ata është, kur vje për gjdo vjetë, si në ka gre mua, baba mua, një ashtu me nëjë e vetë mi gre thmija të e mi. Ka që ka të bëjnë fëmija këtu, të kalojnë kohën, ka që ka të prezentohet? Ka, vjeti kom prumë, i kontej, në kontej mu, i se ju kom thahajt një ju përpare me gjykonë me gjyshen, me ardhë me tenjë, po këta janë shërshnu me kushrinje, jënë bëjnë, ta shu pëlqet e lëmafort, se dinë se, si thohet, mu zdi, ti s'ke nevoj me dalë para diret me luaj topë, atjetër qërë si me dalë me luaj topë në Austri, se këtu ndi qërë e ke klimen, e ke aerin, e ke, unë kur vjetu, e lëqoj muzikën një ati para dire, dhe thoti me godi që lëprimet u knaqëm, një ati tre saate e digjoj muzikë se jam në vetë temë. Tani dë njëftohë në fidhimisht me djem të e shpisë, më të vojlë, si kemëni? Mateo. Mateo? Luki. Luki. Sa vjeqini? Vetë jam 11. Not. Shkoni në shkollë? Po. Po, në cënë klasë? Në gjashtin klasë. Vetë jam në tretën. Mirë, doa di se si ju pëlqenë në Malësi? Mirë. Mirë, që ka të pëlqen më shumë ti? Kushrinat, atmosferat e tonë. Kur vjen këtu, në kush kanë ti? Këtu jashtë. Para dire. Për pas Koraqit, ka diku që të pëlqen? Pëlqen? Po, me shkua të dajat. Të dajat. Pëlqen, ke qenë ditë, ke qenë cem, cilat vend se pëlqen? Po, në cem e kam qef, ele e në ditë. Ke njoftua këtu për pas kushrive edhe tjerë, malsorë, moshatarë tu? Shok. Jo, veç kushrit. Mirë, do njoftosh në të ardhmen. Atër si jam njoftua me kur ka veç me kushri. Mirë, do njoftosh. Do premtosh se do vish për sëri? Ke marrë prap?
Po. Po, bravo. Ndërsa ti, çka të pëlqen ty në Malsi? Me pidi që kanë fratelli. Të lëqen shkosh për kafene? Po. Po? Po kështë që një? Pak. Të pagua ty kusha, po pagua ty që të morë? Vetë po paguaj. Kemi një gentleman, vërtet. Po. Do vish për sri? Do të vish prapë? Në verë? Kur do vish? Në verë. Në verë, bravo. Tani do njoftojmë me vajzën. Na tregoa si ke emrin? Alesia. Sa vjeç je ti? 10. 10. Çfarë bën? Je në shkollë në Austri? Në Pesten. A të pëlqen ty në Malsi? Po. A çka të pëlqen më shumë ti? Kur jam te gjyka, edhe kur jam në tem. Ke njoftua dikon nga Malsia? Jo. Jo ende. Po do shoqëroheni të gjithë, pra janë të gjithë vende si tuaj. Po, je këta... A ke të reguan ndo një herë shoqënisë në shkollë për Malsi, nuk e folur se si është këto? Po, e kam... E... Po, shumë... Se bukur është e këtu, ele... Atë nërë kanë, se të tanë, wow, ele i kërë. Tani, këtu kemi tri malsore vërtet bukra, si që din t'jen malsore, për të cilat të dëshirojmë të njoftohë në pak sa më shumë. Si keni emri? Mariana. Mariana? Gjovana. Ilaria. Dhe shkoni në shkollë? Po. Qëfar e duke mësuar? Jam të më pësua, jam e në shkollë ekonomis, 5 vjeq, edhe jam e të rritë në klasë tash. Dhe dëshirojmë që të vazhdosh, përfundosh ekonomi, definitivisht? Jam për gjuhë në shkollë. Jam në shkollë për tourist management, edhe tash jam në parën klasë. Atërë si e kezë gjithër pikrish turizmin, pëlqen këj profesion, më ndonë që të merësh në të ardhme në to? Po, më pëlqen. Ka turizm, ka qarkullim në Austri, është profesion i bukur kë? Më pëlqen turizmi. Këj ndërsa ati, qëfar shkollë e duke ndikë? Tash jam të me i krye gjimnazin, do me tha edhe i vjetë, atër e marë maturën. Ke mënduar se do vazhdosh diçka, cilin drejtim, në qëfar është vetën e të ardhme? Po, kam pamenua me hi në studime për dizajn ose për kriminalistik. Do di fa tjetër qëfar edhe i dizajnit të pëlqen dhe kun ke mënduar që të vazhdosh? Më pëlqen vela grafik dizajn ose... Design për rrubë, ata kitë me ke mirë. Mirë, du të di paksa edhe për pëlqimin të uaj për Malsin. Qëfar ju pëlqen Malsi? Më pëlqen për shumë të cimi, ose me shkua jashtë me kushri, bëllam me pidi që më putë gorica ditë ku. Ti jeni të lira këtu, keni njoftuar dika? Jo, hala. Nërsa ty qëfar të pëlqen? Më pëlqen koha, veti, edhe se i kontan kush rinë këtu. Do mund të premdoshe që të qëndrosh këtu gjatë tërë kohës? Po. Nërsa ty qëfar të pëlqen më të shumë? Atmosfera, kultura, se atje të qysh, si atje e nostri, edhe kitë me ke mirë, më këtije. Eleonardo, ne dëshirojmë që të njoftohemi edhe me ty, të njoftohemi të gjithat atë cilat janë duke në ndjekur, ase qëfar vëndi? Je duke mësuar diqka, je duke të punuar? Po, kam hinë studime, kam hinë private college në Austri për business management. Po. Pse pikrisht të zgjodhe këtë profesion? Pa i baba e me punon e në biznis, atër ma ka shti që je finashtu edhe, tash kam fillu edhe vetë. Ashtë i vështirë këtë drejtim? Fort i shtirë, por... Pësoj shumë, dhe me tha, nuk e kam atë shtirë. Mirë, fa tjetër në edesh, dëshirojmë të dim saj përket edhe Malsisë, të kujtohet kur ke ardhë për herë të parë këtu? Nuk e më kujtohet se qërë se jam bepe më kapru të ata, dhe me tha, qërë se muni me menua jam këtu, ta në kohen dhim verës, dhe me tha, më pelqa shumë, fort. Ke bërë rëqëri të ashtim e tjërët, ke njoftuar dika? Po, po, si jo, ta në kohen kur dali me kushri, edhe ato kanë marë shok me vetë, njërës tjera, e ashtu shkon. Qëfar të pëlqen më shumë të këtë në Malsi?
Mua më pëlqen kur vjen këtu, e ke familjen këtu, e ke shpin këtu, muç me ardhe në verë, mu la, në cemë, në ditë, baqijef. Ta në kohën atje, për shembull në Austri, jenë studime, jenë punë, shkon të shpia dhe këtu vjen e baqijef. E këta më pëlqen ma shumë këtit. E ke menduar ndo një herë, ndo një moment që do mund të vishë këtu të jetosh për gjithmonë? Po besë, me ta drejt, po. Ta në kohën, kur je për shembull në otë, ty e pësua ta në kohën, atër menon prej ka jam, prej ka je, atër menon vetë jam prej malësijet, edhe këtu më pëlqen ma shumë tit, qysh atër se kam pësua shumë, jam ke shumë, otë e kam menua shumë, qysh atër e më ka hinë men shumë, me ardhë këtej prapë. Ka ardhë ndonjë herë ndonjë ide se do mund të çilësh ndonjë biznes, të bëj diçka këtu, të punoje? Vetë studioj business management, do me tha kam mendime me bëj diçka këtu besa, po.